Fole do të varros atje. Ti të hakar, ose në Barcelonë, qifsha rëm. Qifsha fisin. O s'ka vdek me por s'ka vdek kare, si qitë rëm. Pa vdek ai se është në live me ju, o kara. Edhe kur të ishe të shi nënën teme, të fut kërjet. Ishe ti qirë, rëm, burg se burg të ishe të po grabitje. Është pjesa i, çka është E kisha mjellë TikTok-un që të herë. A, pse që të herë, o kokari i vogël. Ku je, mo vlla, ku je se na mori malli, ku je? Te mori malli, çdo famë të tjera vari garës. Po jo, më vari garës, se s'u famë nga ty, se unë kam famë, o, kle, o ti faj. O bota e thenjeve, i si ta qiba modën, ta qiba rrasën. E, o fire, do lozim ndonjë lojë apo jo? Që do? Do lozim ndonjë lojë apo jo? Qa me për dy ditë ka dënon sot, jo pisha, që me dënon. Ja, su ta kënaqje kur marr mut njeri. Gjyqi i vogël, o pjellë rëpsh, qifsha rëp. O gjyqi rëp, ju qifsha rëp. Da fam ki pjellë rëpsh i vogël. 70 cm rëp. Ai sa vapa është o shoku. Hape, pa ja se ta hapu një sekundë, ja se ta qi motëm tani unë. Oh, so beautiful. Oh, shapjeve. Blok qifsha rëpec. Po, Sergio, në mërë se do ta hanë, jep, se jam si puna jote, unë pa bukë, se rëpqim. Edhe pa bukë, edhe pa zemër. Qifsha jep në pjellë. Se jam si puna jote, ka se vini trapi në shpulla. Më di qofë çfarë po të them. Te kam thënë, me herë do takohemi unë dhe ti dhe e shohim qa thot që kjo karë. Qa thot që kjo rëpshime. Qa dhe o qifsha rëp. O ti që the të takojmi, ta qifsha motën, shkruaj edhe një herë. Shkruaj edhe një herë, o qifsha familjen. Mirë ja bone, bari karsi. Do takojmë së shpejti vim në Barcelonë, në Lisbon. Hajde se kam një ushqi rëp. S'ku ma keni hangër kajën atje në Barcelonë, do më hani kajën këtu. Le se tu e jas vini, se këtu është larg për ju. Ju shko bileta më shtrenjtë. E kanë zërë vjeta është qef. Po vaj mërkaj që të punë kanë ato. Kam mu të ka marrë Kosovari. Po kam më hangër karin. Kosovari. Rëpë të motra që ai. E bë me pa ku në rastësisht kanë rrugë, ka me ndro rrugë, le më më marrë, ja shita në rëpë të motrat. Ja therim tek familja, le që ty tek në tokë. Ja shkardheta në rëpë të shtëpisë. Jeta kur keme me te pi gjakun edhe me të nxjerr hakun. O Florian, nëse ta qiva mo ta shetani me lyt apo dollapa ju, apo e keni gjon tash se ja u qiva motrat. Ja u qiva kosovarët. Qa bëre paska. Mos rrinë të më shkujt shumë se ma rënqet një karën, kështu, sa më tremni. Ma shkatarroni ndjenjën e karit. Estamos a passar na rua estrangeiros, não. Lerën turistat. Bëjnë që dhe fare edhe me të shkrume. Që që ato që ky? Ta, e ke adresë origjinale. Që e drilon, që këtë do jetë o Kosovar ose Shqiptar, Halili. Që tam ta kesha të Kosovës ose të Maqedonisë. Me gojë thot bojnë krejt thot, edhe me shkrumë, po s'ka gjo për ty, me nanë e motrën vdek familja pjellë mundë që më afro s'ka. Që po ta thon për shit kafe. Për shit kafe nuk afron se e di si ju shi motrat në pjellë. Vdek familja. Nuk bëj kanë për burr. Po hapa shen brez, më vdek familja kanë për burr s'bëj. Që tu mes sheshit i bi, si ku i roshët i dje. Pam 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 pam. Iku. Gjaku cërrej. Sa los po mbyllet gishti. Të gjytë në darë pëqimi, s'do të me grushta e me shpulla, për të se të rëgëj unë. Kaloj në origjinën. Qa na bera, më djek, për kokë familjes. Po të me rru quni ujër nga Lushnja. Se isha me atë quni nga Lushnja unë. Ai, ai ngeli në vend, unë pija i. Qa, qa na bere, tha, o vllaba. I qive motër nga bone, qa na bere. Ku ka pa ajo ashtu varikaj në mes shehrit, lop, lop, thika, hajt natën e mirë, shlup, thikën, gjaku të sërrej. Ka pa qështu sherre, hajt varikarin. Ka thonë që ti është u bashkova me te. Mirë atë, po i thash një shqiptar i shtu, ka qenë njoni shtu, se kam pas taku unë. I thash do vjen nga Portugalia, hajde o vlla, sa po ai. Sa po këto ai, stora, gjëna, qarje, me thikë sene, o vlla tha do vije familja tha javës tjetër, qa varikaristi, na flliqi kuksin, na flliqi kuksin varikarsi. Do vi familja tha javës tjetër, tha, mase ike familja tha folim, tha takona. E kërë e shoku, tha, se s'jam varikarës, më pa buks. Ku ma kari, thash, mu ma i shpi betër, o kari. Vdek familja. Se pa taku një kuksion tu, kur që është herës tjetër. Ai Elbasanlliku ishte djali i mirë, pa i ka ik, ka qenë me studime ai. Ka marrë studimet. Edhe i thosh o vlla, thosh jam të arrin nga Portugalia, po se ti dhe se kam therë. Mirë tha atë vlla, tha mos të haje kari, tha, a kupton? Kur pa storat ai thika, gjaka, sene. Tha o vlla, tha e sa rrë me tha, tha të më bie familja, më tha mu, tha, kur t'ike familja, më hajde, tha mos të haje kari. E ka shoku, tha se ti qenke kot, thash o vari kari. Po unë thash vari, se shpinë e gjej vetër, thash jam thjesht të ardhë. Se e paguj vetë shpinë. Te se po i, po i, po i shkoj qylën. Më ha kaj mu për 2000 euro në shpi. Unë iki me desh në Hungaria, rëpë të motrat. Iki në Hungaria, pët me shqiptar. Rëpë se fos dore më gjep ish. Këtë me lek janë, këtë me biznese. Qa pyeta sho sho. Oresti, rëpte motra ti marr plak nasha para si e shkruan një i foj po e më e më e po me të bëj qefi, më vdekt familja unë i forcë jam kush di se gja. Po kam për burrë s'bëjmë vdek familja. Kush të duhet vije shtu, vetëm më thënë i Allah, po s'ja kam qi motrën, po s'e kam zhbiru më thika mes qendrës. Ta djeg edhe me Lisbon, e me Spanjë, e me ata e kam djeg atë Belgjikën e ka, ja qi motrën birë pjelli. As ma koka karit. Me qenë që ashtu s'dal me live hap, kështu rritu më shef si kar. S'tregoj lokacionet, nuk rritu shajt, nuk rritu bo si pallkari. Po Diona ka shpëtuar ja ja qirë, ka shpëtuar më vëlla se me pa vdek. Kishin dhënë lajme si qive rëp. Sa ata duan lajmet, edhe mos lajmet i herë Shqipërisë të Kosovës. Direkt, tiktokeri, tiktokeri, fajiri, fajiri.